When individuals return from conflict zones, some misled, some broken, others simply lost, the question is not only how we protect our communities, but how we rebuild lives. In Albania, the answer lies in a new approach, one rooted in prevention, rehabilitation, and reintegration. It's a coordinated effort that brings together the strength of community with government institutions, civil society, and experts in preventing and countering extremism, all working to support vulnerable individuals and returnees from conflict zones, to give them a second chance at life, and to prevent the cycle of radicalization from repeating itself. Under the leadership of Albania's National Countering Violent Extremism Coordination Center, and with funding from the European Union, 2 civil society organizations, Assist and Institute for Activism and Social Change, IANS, are working with Hidayah, the International Center of Excellence for Countering Extremism and Violent Extremism, to strengthen a referral mechanism that is enhancing resilience and safety across Albania. Hidayah has been working with Albania since 2017 to support local efforts to prevent and counter extremism and violent extremism. And today we're continuing this strong partnership under the leadership of Albania's Coordination Centre for CVE and with support from the European Union through the Strive Global programme. We are supporting a key initiative to revitalise Albania's local public safety councils so that they can support vulnerable people. Nëse deri tani Shqipëria ka rezultuar një praktike mirë lidhur me programet e rehabilitimit, ajo që mbetet sfida më e madhe është qëndrueshmëria e programeve tona. Një tjetër bashkëpunim i rëndësishëm është edhe ai me Qendrën e Koordinatorit kundër ekstremizmit të dhunshëm dhe Hidayah për sa i përket metodologjisë së referimit të rastit. Kjo gjë lehtëson shumë edhe të kuptuarit përbashkët, por njëkohësisht edhe referimin dhe identifikimin e rasteve të shfaqura. Në kuadër të projektit që ka Qendra Ndërkombëtare e Ekselencës kundër ekstremizmit të dhunshëm, është ky program i cili me të thënë drejtën na ka fokusuar për ngritjen e këshillave me dorë të sigurisë publike në bashkinë tonë. Por në vitin 2024, në kuadër të këtij projekti dhe të këtij programi, ne kemi fuqizuar të këshill dhe kemi mundur të bëjmë trajnimin e të gjithë aktorëve të cilët janë në përbërje të këtij këshilli. Gjithë puna ka konsistuar vetëm në rivitalizimin e Këshillit Vendor të Sigurisë Publike, të cilin ne më herët e kishim ngritur në vitin 2018. Në pjesënjësi familjare ishte një person i cili ishte rikthyer nga zonat e konfliktit. Gjatë kësaj periudhe është bërë një punë shumë e mirë, një punë e shkëlqyer në lidhje me menaxhimin e këtyre rasteve. Ekstremizmi dihet që është një problem i gjithëve, jo vetëm në qytetin e Cerrikut, jo vetëm i të rinjve, jo vetëm një targetit të veçantë, është problem shoqëror, është problem komunitar dhe për këtë duhet të angazhohemi të gjithë. Jansi ka bërë mundësimin e krijimit të Këshillit të Sigurisë Vendore për Bashkinë Cerrik. Hidayah is supporting 2 implementing civil society organisations, Assist and IANS, to strengthen, revitalise and standardise these councils as part of a nationwide referral mechanism. And this mechanism is being operationalised in 5 different municipalities and is designed to enhance resilience and ensure safety across the country. The councils serve as municipality-led referral mechanisms for vulnerable individuals, particularly individuals who are at risk of extremism. They ensure a structured approach to identify, assess and then refer people to the appropriate services that can support their successful reintegration back into society. The main objective of this program is to train and equip representatives from multiple government agencies and institutions. All of these agencies play a role in collaborating to identify and support vulnerable people. And Hidayah's part in this initiative is to mentor the development of this referral mechanism and to promote a whole-of-country approach. This will ensure that the system delivers broad, long-term impact through ongoing capacity building for civil society. We also provide expertise to the CSOs to develop Albania's first standardised operational guide for managing referred cases, and this will be applied across the country. Unë themi që në fillesat e saj do ka patur dhe një bashkëpunim të ngushtë me
organizata dhe faktorë të tjerë ndihmës për Bashkinë Pogradec. Ne kemi ngritur një këshill vendor të sigurisë duke përfshirë gjithë drejtuesit e institucioneve më të rëndësishme të Pogradecit, duke përfshirë të gjithë përfaqësuesit e institucioneve fetare, pra klerin fetar të cilët funksionon në Pogradec. Projekti në kuadër të ekstremizmit të dhunshëm i mbështetur nga Qendra Hedaja, në fakt është një projekt shumë i rëndësishëm, duke patur parasysh që ky fenomen është një fenomen i cili në radhë të parë duhet të preket në nivelin komunitar. EU and the Western Balkan partners, including Albania, have a long-standing cooperation aimed at protecting vulnerable individuals and communities from extremism, guided by the Joint Action Plan on Counter-Terrorism for the Western Balkans. Today, the 5 supported municipalities are applying their new processes and skills to work with vulnerable individuals, and the program is going to be expanding to 4 additional municipalities, both to reflect legislative change and to widen the areas that are benefiting from capacity building. This expansion allows for further testing and refinement of this important approach, laying the foundation for a potential nationwide rollout. Reintegration is not a one-time intervention. It is a journey. And with every referral, every trained official, every sector working as one, and every life rebuilt with dignity, Albania writes a new chapter, one of resilience, dignity, and hope, proving that reintegration is not just about policy, it's about people.